Deputetja Duda Balje sot është pallur e pafajshme nga akuzat për mos raportim, ose raportim të rëm të pasurisë, të ardhurave, dhuratave, dobis tjetër materiale ose detyrimeve financiare. Akgjykimin për Baljen e shpalli gjykatës i departamentit të përgjithshëm në gjykatën themelore të Prizrenit, Zejnulla Gashi. Shpall akgjykim lirus, pasi që gjykata, pas administrimit të prove, nuk kam arritur të vërtetojnë se e akuzuar ka kryer veprën penale për cilën akuzuar, duke marrë për arsye se nuk ka mundë të vërtetohet dashja si element subjektiv i veprës penale. Rushdi Berisha, avokati Duda Baljes, tha se për të nuk ka qenë vështirë të vërtetoj pafajsin e klientës së tij. Ka qenë proces gjyqësor i lehtë, nga sa që nga fillimi është ditë se qëllimi i zonjës Duda këtu nuk ka qenë që të mshef të ardhurat, mirë po me rastin e plotësimit të formularit është bënë një lëshim, një pjesë të ardhurave të realizuara nga puna në komisione dhe shpenzimet rrugës nuk është paraqit, kështu që nuk ishte proces i rëndë për të vërtetuar se është e pafajshme. Vetë deputetja Balje gjykimin e konsideroi përvojë të keqe. Për mua kjo ka qenë një përvojë e keqe. I falenderoam Zotit që ka përfunduar mirë. I falenderoam edhe avokatit tim, i cili ka qenë mbështetës gjatë tërë procesit. Më vjen keq që jam gjetur në këtë gjendje. Shteti më ka dhënë para dhe shteti më ka pyetur se sa para më ka dhënë. Balje shtoi se shpreson që nuk do ta përsërisë më gabimin që bëri gjatë plotësimit të formularit për deklarimin e pasurisë. Pa marr parasysh, un kam pranuar se nga muzdia kam plotësuar formularin ashtu si e kam plotësuar. Më vjen mirë për këtë aktgjykim dhe shpresoj se nuk do të bëj përsëri kësi gabimin në jetë. Balje, kur deklaroi pasurinë në Agjencinë kundër korrupsion në formular, shkroi vetëm pagën që merr si deputete, pa futur aty edhe fitimet që ka nga aktivitete tjera kuvendare. Një ditë më parë, në fjalën përfundimtare, prokuroria e shtetit Sahide Sefa kishte thënë se gjatë gjykimit është vërtetuar kryerja veprës penale nga deputetja Balje, ndërsa këtë e mbështeti në dëshminë e zyrtarit të Agjencisë kundër korrupsion, si dhe provave të tjera të administruara në gjykatë.